Po e fillojmë këtë seancë të sotme. Në kuvend është miratuar të enjtën projekt ligji për Komisionin e Pavarur të Medjave. Ky projekt ligju miratuar në lexim të dytë me 59 vota për, asnjë kundër dhe 2 abstenime. Kryetari i kuvendit Glau Konjufca para votimit tha se Komisioni për Integrim Evropian ka vlerësuar se projekt ligji dhe amendamentet janë pjesërisht në pajtim me legjislacionin e BE-s. Ka çështje të cilat mirë universale nuk trajtohen nga legjislacioni i BE-s, prandaj shtetet e rregullojnë sipas mënyrave të veçanta të tyre, edhe kur bjen diçka nuk është pjesërisht, ajo është bjen kundërshtim pastaj thonë në disa pjesë. Por deputeti i vetëvendosje, Valjon Ramadani, tha se janë analizuar me seriozitet të gjitha komentet. I kemi analizuar gjitha të komente me seriozitet dhe në fund ka rezultuar që janë 93 amendamente, që janë 93 amendamente që ndryshojnë edhe në përbërje këtë projekt ligj. Në votim nuk morën pjesë deputetët e opozitës, të cilët u larguan nga seanca me që kërkesa e tyre për largimin e këtij projekt ligji nga rendi i ditës nuk u përkran nga partia në pushtet lëvizja vetëvendosje. Ligji për KPM-n ishte kritikuar ashpër nga Bashkimi Evropian, organizata të shoqërisë civile dhe aktivist. Në nenin 4, ky projekt ligj parashen në mes tjerash, licencimin e medjave online, monitorimin e tyre dhe gjoba deri në 40.000 euro. Por ligji për KPM-n nuk ishte i vetmi që u kritikua. Bashkimi Evropian ka pasur kritika edhe për projekt ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës, i cili po ashtu votua në lexim të dytë me 61 votat e partisë në pushtet. Por shefi i grupit parlamentar i PDK-s, Abel Artahiri, ka paralajmëruar se partia do t'i dërgojë në gjykatën kushtetuese këto dy ligje. Deputetët kishin rënë ditë mbi 30 pika të enjtën. Prej tyre projekt ligji për zyrtarët publik u shtyp për një seancë tjetër për shkak të mungesës së kuorumit. Ndërkaq, projekt ligji për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor nuk kaloi. Njëjtë ndodhi edhe me atë për gjendjen civile. Ja japim fjalën atë qeverisë në emën të